Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Lëkundje të lehta tërmeti afër Shqipërisë, ja ku ishte epiqendra. Gjatë pas ditës janë regjistruar dridhje toke në Maqedoninë e Veriut. Një tërmet prej 2.5 ballë të shkallës Richter është regjistruar me epiqendër në Radovish dhe Berov. Mësohet se thellësia e tij është 2 kilometra. Tërmeti ka ndodhur rreth 3 kilometra pranë Berovës së Maqedonisë së Veriut. Fatmirësisht mësohet se në vendin tonë nuk janë ndier lëkundjet, por shpresojmë që çdo gjë të shkojë mirë edhe për banorët e Maqedonisë së Veriut. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.